بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إنما من الله وشمس الشكر لباشا وشهر ومن طول محمد عليه الصلاة والسلام فمن يدي مشكور سبتي لأن أتينا المسوع بدر مسوع بن الملكين إنما الله بنوش لكن فلو نماز الطول سجلت الله بنوش وشجدت بنت مين Ne-a văzut zotii răzcă cu tot de trebuit. Ne-a închidut pe lume, că mânsoia ne-a atacat. Dășirë dhe bunet, dhe si që a i tëtë me kërë, për të shvizua ashtu si shduhet të ditë të bekuar. Për cilat ka thamë pejgamberi Alisa për sërër, dhe këtu në thjesht për sërisa të që i të gjumë nga Khatibi i ditës gjumëra, profesor Feridi, për edhe nga Vlajnë Unë pejgamberi Alisa për sërër, thotë, nuk ka sezon ku puna e mirë të ketë vlerë më të epër se sa kohë ditë. E pyetën dhe i tha, nuk e kam bërë pas edhe gjihadi lufta në Zotin. Tha, pas edhe gjihadi apo lufta në Zotin. Përveç sa njëri që del me pasurinë e tij dhe me shpirtin e tij, dhe nuk kthehet më asnjë. Dhe nuk kthehet më asnjë. Urësia e kësaj blerët kaq të madhe, shumë të mira, në këto ditë buron nga drejtësia edhe mëshira e pafundme e Zotit. Shkurtimisht, ai që u ka bërë rriz haxhëllar dhe haxhin, është apo më mësh. Kurse djersa njeriu është se vetë. Është se vetë. Dhe pyetja po në tjera që se keni pas rriz. Allah më mësh sa ka lan pas sevap. Si dhe sevap i haxhit, thotë pejgamberi alayhis salam, men haxhe فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته امه ايت اللي بن حاج اذا لو كان بريش حاج دتي من فيات بيس تاع مبريم من مبريم من مبريم فاهيشمه كته تشا دي تشا كاندو نونا اتي ابو سي شتو بيغامبر عليه الصلاه والسلام الحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه حاج ابراهيم وان كاسه باتي ده بالجنتي فون تيرا ده بيدون جنتي ده جسكي من سينو حاج فضلوا مش من حاج تو anë aspektin e sevapit dhe punëve të të mira. Aspektin e sevapit dhe punëve të të mira. Pra allë e mëndu që vjebë një rast për besimtarat e tjera dhe cilët nuk kanë mësirë një herë në më haqë. Edhe, si shtë të pejgamberi a.s. i vetë në aspektin e sevapit dhe në aspektin formal, në ka dhe mësirë që të ndjehemi një farë mënyre si haqëllarët. Thot pejgamberi, aje që nuk ka bë haqë, për atë që s'ka bë haqë. Aje që kanë dhe mirë me bë kurban, si e tërë ka vetë, si nuk e tërë ka vetë, mes dy vjetë dhe shkutërë. Thot, a ishtë duhet presi asë tojat e ti, thojt e ti dhe asë flokët e ti. Pse, për që arsye, është i lënë gjasimi me i fjallë me në haqjim, në atë që për haqj. Edhe haqjim që për haqj, jetë kohë së haqj, nuk duhet presi, thojt e ti. Nuk duhet presi, thojt e ti. Pra që e një loj me i fjallë të priot, mësia që të përjetosht në jetë abdjenja, duke përjetur për apërsisht të jetë situatë. Pra i lutë me Allah të mëndu që të mundësoj që të shvizëm të ditë sa më një. Kjo është tema e pestë që ne zhvillojmë bashkë në lidhe me atë që e kemi qytë thebin e eksistentis njeri u të uhidin, ose njësimin e Allah të mëndu që. Tema e parë ka qenë për të temë, kuptimi të uhidit, vlera e tirën si e ti. Tema e dytë ka qenë për shirkun, atë që, si me thamë, ndryshe kemi thamë kanceri, i paksës, i thebin, është shirkë. Për cilën Allah më duhet të thotë, unë e falë gjithë shka, ja falë robë, gjithë shka që bënë për veshirë, nëse vdes me i fjatë, veshirë. Tema e tretë ka qenë rreth emrave dhe cilësive të Zotë. Kuptimi i tyre, pesha i tyre, rëndësia i tyre, mënyra se si u qasemi në aspektin teorikë dhe praktikë, përse tema e katërt ka qenë për disa format shirkut. Dhe kryesisht kemi diskutuar disa supersticione, ose besnikërinë. Sot, ne do të vazhdojmë përsëri, si më thënë, me disa forma të besnikërive, apo të shirqeve, apo të shumëgurjeve, mëndaj Allah të mandush, por cilat janë më të drejt për drejta. Më të drejt për drejta, cilat po i kreju njeriu, po i kreju njeriu, janë shirë. Dhe e ka cënu në mëni të drejt për drejt, relatën e ti, mardhënjën e ti, ma Allah në mandushëm. Ma Allah në mandushëm. Të uhidi i ti me i fjallë është cënua, njësimi i ti, besimi monoteist i ti me i fjallë është cënua në mëni të drejt për drejt. Në kohën e Mekasve, në kohën e Mekasve, të politeizve të Mekës, kam pas tre zotra kryesorë, si që dhjetë qabja, ka qenë rrethuar me 360 zotë.
por zotët e tyre me fjalë, hynit e tyre, idhët e tyre kryesor ishin tre: El-Lat, Wal-Uzza, Wal-Manat. El-Lat, Wal-Uzza, Wal-Manat. Lati, dhe këto Allah Mamushi ka përmend disa herë në Kur'an, por i ka përmend bashkë me fjalën surja Necm. I ka përmend bashkë me surja Necm. Lati, termi Lat rrjedh nga El-Ilah, ose Zoti i adhuruar. I adhuruar. Këta e kanë marrë këtë emër, e kanë marrë këtë emër dhe kanë quajtur me të idhullin e tyre, për të bënë një lloj krahasimi, ose për t'i dhënë idhullit të tyre një lloj hyjnie. Një lloj hyjnie. Këtë emër e ka pasur një burr i mirë, një njeri i mirë, i cili përgatiste ushqimin, ose më drejt bënte brumë, e përgatiste bukur me një fjalë, me vaj. Pra një shkëmbi, pra ndiste zjarë, dhe përgatiste ushqimin aty. Ose e jepte sadaka, ose e shiste. Ky person duke e bërë vazhdimisht këtë lloj veprimi, në vend, në një vend të caktuar, pasi ndroi jetë, pra ky vend ishte në parë. Pasi ndroi jetë, njerëzit duke qenë lart të vëhitit, lart të simit Zotit, thanë ky ka qenë njëri i mirë. Ka qenë njëri i mirë. Atëherë çfarë bëjmë? Tek vendi ku ai përgatiste ushqimin, shkojmë te ngrej çfarë fillim i përmendore në tim. Ishim. Pastaj çfarë? Dan, me fe fillu bidatat e tjera. Dikur të qiris, dikur të lente një robë aty, pastaj të nesme shkon të e merte, dikur të ngurte një shenjë, një gosh për disa çfarë, tiri sa dan nga dan me fe filloj vendi të adhurohet. Filloj vendi të adhurohet. Gjithsesi do vim ne tek marrëdhëniet e besimtarëve me njerëz të mirë, do trajtojmë temën e veçantë me evliat, cilat janë raportet e besimtarëve me evliat. Zoti i dytë kryesor që ka pasur ato ka qenë El-Uzza. Emër që buron nga emri i Allahut më shumë El-Aziz, ata e kanë marrë këtë emër. Ja kanë marrë fjalë Zoti i tyre El-Uzza. Por tjetër arsye që tha pak më sipër. El-Uzza ishte një pemë që ata e shndronin. Ishte mes Mekës dhe Taifit. Mbi këtë pemë kishin ndërtuar një ndërtesë të madhe, kishin mbulur në ndërtesë dhe aty me fjalë ose shkonin në rrim njerëzit për të marrë breqet, ose kur dikush ishte i smur, shkonte për të marrë breqet, ose nëse ndonjëri kishte ndonjë hall, shkonte dhe i lutështe asaj peme për të zgjidhur hallin e tij, dikush shkonte rroba, dikush ndiste kandila etj. Me radhë. E fjalë këtë formë filloi të adhurohej. El-Manat ka qenë Zoti i tretë. Buron nga emri Allahu më mëshëm El-Manan. Manan është Allahu më mëshëm në fjalë, ai i cili jep shumë. Ha? Është shumë bujar dhe jep pafund. Ky Zot me fjalë këtyre, ky i dhur ka qenë mes Mekës dhe Medinës. Khuzaa ben Khuzaa. Ausi dhe Khazrej me fjalë e bonin haxhin, ha? Ihramin e haxhit e bonin nga ky i dhur. Shkon aty me fjalë, aty e nisin haxhin e tyre, e mallonin me fjalë dhe e adhuronin. Transmetohen nga Ebu Watet el-Lejthi. Ebu Watet el-Lejthi thot: dorëm me pejgamberin alayhissalam për në Hunein. Pas lirimit Mekës, dorëm me shkatë për në Hunein për të përballë me politeistët e tjerë. Mi për thot ishim akoma të rinë në Islam, sa po e kishim lënë kufrin, sa po e kishim lënë politeizmin. Politeistët thot kishin një pemën e Sidres. Pema Sidres është pemë e shquar në gadojshëmën arabikë. Edhe është përmejnë edhe në Kur'ansi. Gjithsesi me i fjallë, te kjo pëjnë politeistët shkoni dhe bëni etikaf, rinin aty me njetin e adurimit. Dhe veç kësaj, veç se lutëshin pransaj, kërkonin bereqetin e fjallë, aty i varnin shpatat e tyre. I varnin për qëllimin e bereqetin, që shpatat e tyre njetë më bereqetin, më të forta, si me thamë, më sukses me luft e tira të mëra. Kur i panë, thot, politeistët që kishë një pëjnë të shenë, që që është edhe ato në uatë, pra vendi ose pema ku lidhen, ose ku varen, shpata, i thamë pejgamberit a.s. Ja Resulullah, i gjallë lëna edhe ato në uatë, kema lëhum edhe ato në uatë. O pejgamber, në bërë edhe ne, në përsaktore edhe ne një pema të shenë, ashtu si qka në ta. Transmetohet se pejgamberi a.s. u zemrua shumë, dhe tha, Allahu Ekber, inne has sunen, o, Allah sa i mathje ti, dhe pejgamberi a.s. ku kishtë një pozicion, ose një moment të veçantë, specifik, ku cënohë është e madhështi Allah më mëshë për me të shfarë, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Për shembull,
Kur ngjitemi ne malore, jemi në tim, ngjitemi malore. Për presionet e pejgamberit sa selam themi çfarë? Allahu ekber. Pse malore janë vetë vetit? Çfarë ndihet krijo? Madhështi. Ha, po gjithë, madhështi. Dhe me tha Allahu ekber, për të kujtu çfarë? Që Allahu është me i madhi, s'ka njëri ndihka, s'ka qeni më të madhë, më të madhë, më të madhë, ashtore sa Allahu mundësh. Zbrezim poshtë, dishez, çfarë ndihet krijo? Po bje poshtë. Tho pejgamberi thuj subhanallah, i lartë madhruar është Allahu dhe i pasër nga çdo lloj tmeti. Allahu më ndihmë me zemrën e fjalëve. Dhe këtu pejgamberi alayhis salatu wassalam kur e pa që madhështia e Allahut në figurë Allahu të zënum, tha Allahu ekber, Allahu është më i madhi. Allahu është më i madhi. Inna as-sunan. Çfarë thotë inna as-sunan? Kto thotë me fjalën se më tan rrugët që do të ndiqni ju, disa për ju që kanë të ndiqë këtë rrugë. Ku kishte fjalën pejgamberi alayhis salatu wassalam? Sa? Ju sa që ka përdorur një kohë kur umeti pra muslimanët do të ndjekin ata të cilët kanë qenë para tyre, pra rrugët e tyre, sjellet e tyre, ha? Edhe në besim rilës, me fjalë plan për plan, edhe pash për pash, sa që edhe po të futën tek vrima e hardhucës, e këtu këpër pejgamberi edhe ka përmend babin, është një lloj hardhucë, një lloj zvaranike i veçantë, në kadishullin arabik. Sa që edhe po të futën me fjalë tek vrima e babit e këtij zvaranike, kësaj hardhucë, edhe aty e keni për të futur. E pyetën pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, mos vallën iftarët e librit që futën kristianët. Sa pejgamberi, nëse nuk janë ata, kush do jetë? Nëse nuk janë ata, kush do jetë? Dhe pejgamberi më shon fort këtu, e kjo pikë, e kristianëve që futën. Pse vallë? Për çfarë syje nuk kam shumë tek popujt e tjerë? Edhe studiuesit, sociologët, ata që studiojnë si më thanë, psikologjinë e popujve, civilizimet, aspektin social, kultura, ide, etj. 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 Thonë që të vetmet kultura, të vetmet kultura, që janë kultura me fja dhe civilizime, që kanë tendenca me u pasu, dhe kanë tendenca përfshirëse ndaj të tjerëve, janë këto tre kultura. Hebraike, kristianë dhe muslimanë. Pse, për që arsye, e para buroj me fjalë, janë burimdhjorë, dhe kam me fja parim universale, dhe sërë parim universale. E dyta është natyra e këne feve që fëtonë për çfarë? Për t'i ftu tjerë, për t'i përfshi tjerë në fene tyre. Dhe këtu pejgamberi sa se të thotë kujdes. Ha? Kujdes. Veçare i shqipta, mos u shkonë mos i ndishtni ata, ku? Ku në qfarë? Shqipën që a konteksti ka përmenë pejgamberi sa se në këtë hadir. Në aspektin akides, në aspektin e besimit e ka përcaktur. Në atë aspektin cili përbon të tepin e kujt, e egzistencës e muslimanit si muslimanit, këtu të të mos i pasot. Besimin me të akide jo, po qfarë teknologji, dhe lloj zbulimit mirë me fjalë aty thot merr dhe shfrytëzoj. Ha? Pra ne thot pejgamberi sa sem el hikma tu dalu tu mu'min. Hikmet, ulësia, dija e mira, po është me fjalë malli në kërkim të cilit është vazhdimisht me fjalë besimtari. Dhe kudo që ta gjesh merre mos e le. Ama kur vije puna që çështja e besimit, që çështjet me fjalë që provojnë thelbin e ekzistencës besimtarit, je i mjaftuar thot pejgamberi. S'ke nevojë me pasu tjetër kënd. Nuk ke nevojë me pasu sepse akidja islame, besimi islam është besimi më i përsosur dhe më i pastër. Dhe në sajt kësaj kjo mundson që ti të përfshihesh me fjalë të përfitosh të gjitha arritjet me fjalë njerëzore dhe humane që bën. Pa këtë them, nuk ti ndjen me fjalë që të përfitosh edhe ato të mira që kanë të tjerët. Pa këtë madje nuk ke mundësi edhe me ekzistu. Do asimilohesh tek të tjerët. Pastaj ta pejgamberi sa selam prap, Allahu ekber inna sunan. Tham keni than mu ashtu si që kanë thanë Benu Israilët, Musajt a.s. Si i tha, Kalu ja Musa, gjallena ilahën kemale hum alihen, kale inë në komën të gjallun. I tha, o Musa, në bëjë edhe ne një zotë, ashtu si që kanë ata një zotë. Kur e tha këtë Musa? Allah më nushëm i mundësoj Musajt të qaj dedin, ku futë Musajt bashkë me pokën e ti. Dore me i fjatë, kaluan dedin, sa po kaluan dedin, e ecën disa kohë me i fjatë, pa një popull që adhuron të idhull. I thamë Musajt, a njësa du shamë qëfar, e Musa në bëndë edhe një idhull si që ka ata idhull. Thamë Musajt, kare im në këmë komën të gjelur. Ju e një popull një randë. Se harun shpit zotin. Allë më nushin qëtoj për shora unë, u a qa u dedi, a kishtë argument për fëqin shumë, ata në këmë e fatë adhuren zot. Mi fja tendenca njëri ju. Dhe ne do të shofim edhe të kriksonin të tira, të tira dhe tyre fenomeneve të shirkut, fenomeneve të shirkut, madhe të shirkut banal, nuk i ka lanë me fjaqufije për pinjë ka sjaru. Pse?
sepse tendenca e njeriu për ta konkretizu, për ta bët prek shumë adurimin e ti, tek sende, tek pengër, tek njerëzit, tek gjërat e ngurta, edhe të simenat padukshme, është me ka tendenca vazhdushme. Pse në shumë rase njeriu ti duket zoti larg. Pranë Allahu më shënoi të dhënë për detën në absolut të shprehje. Wa idha sa'alaka 'ibadi anni fa inni qareeb. Ujibu da'wat da'i da'an. O Muhammed, nëse robët e mi, të pyesin ti për mua, thuaj atë që un jam shumë afër. Ju përgjigjem duave tyre kur ata më luten mua. Madje thotë Allahu mënushëm, Allahu mënushëm është më afër robit se sa kush, se sa ta marrin qafës. Se sa ta marrin qafës. Edhe në 10 ajet të tjera Allahu mënushëm konfirmon këtë. Allahu është me ju. Allahu është me ju, më thënë. Ha? Dora Allahu është mbi duart tuaj. Ha, dora Allahu është mbi duart. I tha Nuhut alayhis salatu wassalam, "O Nuh, shko, fa innaka bi ayunina, ti do të jesh mbi ayunina me fjalën sy ton. Me fjalën në vëmendjen tonë dhe në vështrimin tonë, për kujdesin tonë të vazhdueshme." Edhe marrëdhënia e pejgamberëve, Allahu mënushëm e konfirmoi këtë. A mënyra se si janë përballë dhe se si e kanë gjenë Allahu mënushëm afër. Mirë, po ata të cilët nuk e njohin Zotin, ashtu siç duhet, ata cilët nuk e njohin Zotin ashtu siç duhet, dhe kjo vjen vetëm për shkak të ignorancës, shkaku i vetëm i fjalës zor është ignoranca. Ata bin preh shpesh e këtyre fenomeneve. Pse? Sepse tendenca e brendshme për ta shpreh besimin e tyre është e vazhdueshme. Njeriu kërkon ta konkretizojë besimin e tij diku. Ha? Dhe vjen pejgamberi sa sem dhe thotë këto fenomene janë negative. Ja? Negativ. Pra, më keni thënë mua ashtu siç ka siç i tha Benu Israilit, pra popullit i Musait, Musait alayhis salam, i thotë, o Musa, na bëj edhe një idhull të adhurojmë ashtu siç kanë edhe këta idhull. Edhe Musa alayhis salam tha, "Qale inna kum qawmun tajalun. Inna haula yutabbaru ma hum fi wa batilu ma kanu ya'malun." Jo një popull ignorant. Puna e tyre është e humbur. Dhe e kot. Dhe e kot. Transmetohet nga Aliu radhiyallahu ta'ala, u thotë, "Më ka thënë pejgamberi alayhis salam tre fjalë, katër fjalë." Ha, pejgamberi alayhis salam më ka thënë katër fjalë. Dhe këto katër fjalë me fjalë mallkime. Janë mallkime. Lan Allahu men lan walida. Allahu mënush e mallkoft atë i cili me fjalë mallkon prindrin e tij. E dyta, Allahu mallkoft atë cili me fjalë therr, pra bën kurban për dikë tjetër veç Allahut mënush. Allahu mënush e mallkoft atë person i cili strehon një kriminal dhe Allahu mënush e mallkoft atë person i cili ndryshon kufit e tokës. Dhe ta shpjegoj pak hadithin. Mallkimi i parë, Allahu mënushëm e mallkoft atë njeri i cili shan prindrin e tij. Si e shan njeri prindrin e tij? Kemi një hadith tjetër. Pa pejgamberi alayhis salam, mos i shani prindrin tuaj. O pejgamber, si e shan njeri prindrin e vet? Po, nëse ti shan babën e tjetrit, edhe tjetri ka me të shan babën tonë. Dhe nëse ti shan nënën e tjetrit, edhe tjetri ka me të shan tonë. U shishtë se bëjmë këtë mes? Pra ti e mëse bebi ka që të shahat baba jo dhe nëna jo. E dyta, Zotë e mallkoft atë cili mi ka therë për dikë tjetër veç Allahut mënushëm. Pra kurbani, a kurbani, për dikë tjetër veç Allahut mënushëm është një nga format kryesore të shirku dhe shumburis dhe Allahut mënushëm. Të shirku dhe shumburis dhe Allahut mënushëm. Pra kërkimi i bereqetit. Kërkimi i bereqetit. Pra, tema e parë, që është e parë që diskutuar. Kërkimi i bereqetit. Dhe, si me thanë, shprejhja ati adhurimi që bëhet dhe Allahut mëndushëm, dhe diçka e tjetër që Allahut mëndushëm, është shirk, duaja e drejtuar të dikujt tjetër. Varja shpresës dhe frikës dhe dashurisë që i jepet vetëm Allahut mëndushëm, dhe dikujt tjetër që Allahut mëndushëm, kjo është formë shirk. Kjo është formë shirk. Pastaj, lidhje me temën e parë, ka disa fora pak më thjeshta. Cilat janë? Merret rroba, na merret rroba, dhe lihet tek vendi i mirë, tek varri i mirë, tek kujt di se çfarë. Dhe pastaj të nesër me merë. Dhe për fat keq kam parë edhe në haqë ndodhë këshu, ka disa, nga ignorancë. Që bërë? Merë porosi, për Shqipëri dhe më ka ndodhë në haqë shqiptarë. Sra, më ka ndodhë, më ka ndodhë. E merë porosi për Shqipëri, e ka marë një karatire të mizë, edhe më ka thamë, unë atire me i fjallë të guri i zi, së mund dhe me hymë. Po pastaj, të du ma merë të karatire me i fjallë dhe fërkoj aty këtë guri i zi, se djali im ka marë mësysh. Edhe kjo është një lloj forme, ka një formë prej, formave të shirkut. Lënja e parave tek vendet e mira, ta shtëquara të vendet mira, edhe në kjo është një formë e shirkut. Dhe posaçërimi i vendeve të mira vetvete, pa konsiderimi i vendeve të shenjta, veç aty në vendeve që Allahu më mëson pejgamberin të konsiderojë të shenjta, kjo është një formë shirkut.
Kjo është një foshnjë. Kthimi i këtyre vendeve në vende vizitash periodike, me niyetin e afrimit tek Zoti dhe me niyetin e marrjes së bereqetit, edhe kjo me vetë është formë reformave të shirkut. Mendja, forma të shirkut janë shumë, thjesht të rregjë vëmendjen ndaj këtyre formave. Formë tjetër e shirkut ndaj Allahut mënushëm është kurbani. Për dikë tjetër veç Allahut të mënushëm. Allahu mënushëm thot Kur'an, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah. Thuaj namazin. Ha? Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun e mënushëm. Pse këtu që ka futë edhe kurbani, ndërkohë që ka gjëra pak më të rëndësishme se sa kurbani. Kurbani vetë çfarë është? Sakrificë. Dhe është nga format më të rëndësishme, nga format më të rëndësishme të adhurimit Zotit, sepse ti po e sakrifikon diçka, ha? Që s'është e jote, në emër të kujt? Në emër të Allahut të mëmëshëm. Dhe kur e bën ti për dikë tjetër veç Allahut mëmëshëm, këtë që është nga forma më të mira të adhurimit Zotit, ti po e shndron për dikë tjetër, dhe kjo me vetë konsiderohet me një fashirë dhe prandaj meriton këtë mallkim kaq të madh. Bukur, këtu kemi një pyetje që na shtohet shpesh. Madje e bëjmë shpesh në bisedë me fjalën e tjetrit. Kurbanet që bëhen, me rastin e ndërtimit të shtëpive. Subhanallah, sot e kam marrë vesh që arabët kishin pas një zakon. Sa e kundërtonin shtëpi ose blenin shtëpi ose hapnin një pus, merrnin një kurban me një fjalë dhe e thernin nga frika se mos ky pus apo kjo shtëpi me një fjalë banohet nga xhint. Dhe këtë kurban e bënin me një jetë me fjalë për t'u afruar xhintëve. Kjo ishte një nga format e shirkut në të kaluarën. Ky adet është edhe tek shqiptarët. Ky adet është edhe tek shqiptarët. Hapët themeli dhe akoma po u vendos guri i themelit, guri i parë apo betoni. Thret kurbani nuk e themin, ke themelit të shtëpisë. Gjaku derdhet aty dhe koka e dashit me fjalë hidhet aty. Normalisht përgjithësi me fjalë, shqiptarët nuk e bëjnë me këtë niyet, sepse nuk e dinin. Po kjo është një nga format e vjetra të shirkut të trashëguara. Din pyetja tash i mrekut. Kjo s'dashka bëhet, nuk duhet bëhet. A lejohet me thënë kurban momentin që ti ndeton shtëpi? Kurbani është një nga format si thamë me fjalë më të mira për të afruar Zotit. Dhe thuhet, transmetohet, se sa herë kur njeriu ka një hap, para se të bëjë dua, e bën një punë të mirë, jep një sadaka. Jep një sadaka, pas e bën dua, sepse kjo është një formë, një nga format më e mirë për gjithë së duas. I afrosh Allahut më dushme një punë të mirë, pas e bën dua për të zitë halë jotë. Në këtë rast, a lejohet me i fja që ne të thelim kurban, kur ndërtojmë shpinë, që ne kjo shpinë në ecim barë, duke e kërku mbarësin vetë për Allahut më dushme? Po, lejohet. Por me kushte. Shive kushte. Kushti i parë. Të pritet me niyetin e afrimit tek Allahu dhe për të kërkuar bereqetin vetëm për Allahut. Për të kërkuar bereqetin vetëm për Allahut. Kushti i dytë, largimi i bidateve. Cilat ishin bidatet? Prerja e kurbanit tek themelët dhe hidhja e kokës dhe gjakut në tokë. Këto lloj bidateve s'duhen bëhen. E treta, të pritet në emër të Allahut mëmëshëm. Dhe e katra, duhet ditur me fjalë se prerja e kurbanit nuk është e lidhur në mënyrë absolute me ndërtimin e shtëpisë. Ose anasjellës. Ndërtimi i shtëpisë nuk është e lidhur në mënyrë absolute me prerjen e kurbanit. Pra nuk do të thotë fjalë që nëse ti ndërton shtëpi dhe këtë e bën pa prerje kurban nuk ka më lehtë mbar. Se po e besove këtë do të thotë fjalë që ti mbarsin e ke lidhur me kurbanin, ka adhuruar kurbanin dhe jo Allahun mëmëshëm. Dhe Allahun mëmëshëm. Okej, a mundet me fjalë që ta zëvendësosh me kurbanin e sadaka? Mund ta zëvendësosh. Jep sadaka. Bëj dua, nga të shpijimi i fjatë, sa të ndërtohet shpija, pare se të futesh nga shpijë, si me tha, ose mund të falesh dy rekat nga shpijë, ose nga të themele, ti lutesh Allahut më mund të bëjmë barë, por, pa e lirë në mënyrë absolute, mi fjatë, këto i badete, pa e lirë në mënyrë absolute, me themele të shpijës, apo me ndërtimin e shpijës. Transmetohet se ka pas, e sa hapet për nga me i për nësa, të cilët ku këtheshin shpijë, gjërë kërësore që bëni pra se të futeshin, nuk uleshin shpijë, pas i epshin selam, pa falë dy rekat. Pastaj me këtë një shtëpi dhe fillonin jetën e tyre familjare me gratë e tyre, pritën e tyre, fëmijët e tyre, etj. Me radhë. Nëse plotësohen këto kushte, thënë kurbanit është e pranueshme.
Înțeleg urbanet është e lejuar të mund. Thot për nga mberi Ali Sadu Selam, pa prap imi të format e shirut. Dhe format e shirut janë nga më të, se më thamë konsolidume, të vështira dhe komplikume, dhe nga më të tjeshtë. Thot për nga mberi Ali Sadu Selam, është ndërru ke kjo hadith që është shumë i bukur, shumë dëve thanës, po shumë i rëndësishme. Thot me i fjallë, transmetojnë nga tarë të në Shihabi, se për nga mberi Ali Sadu Selam ka thanë, dekhale lë gjennet e rëgjullu në fidhubat, o dekhale lë nara rëgjullu në fidhubat. Një burë është fut në gjennet për shkak një mize, dhe një burë është fut në gjennet për shkak një mize. Subhanallah, një mize në nësër e që me i njëra. Pse, dy burë ato kaluan të këtë një fshatë, të cilit mi fja dëroni një idhull, mi po qdo kush që kaluan të aty duhet të bëndë një kurban për atë, si me tha për atë idhull. I tham të pari, bëj një kurban. Tha nuk kam që me tha, s'kam, as dele, as dash, as gjel, as gjel, as kur gjë. I tha qoftë një mizë, e kapi një mizë, ja ku t'i kohë me fjatë, në emër të kujtë, në emër të idhullit. Thot pejgamberi ky jeni zjarr. S'ka ditë gjë. A, shumë e bukur vërejtja. Po mirë, sikur mos ketë ditë gjë. Ai i cili nuk ka ditë gjë, më fallë mund të shme fal. Një. E dyta, këtu shohim që nuk kemi një fjalë form, si më thon, imponimi. Thjesht një tham, i është tham bëj kurban dhe e ka bën. Pa rezistu fare një fjalë. Ka bën kurban me fjalë ka kaj. Përndryshe, Allahu më lëshë mi gëlem, këllu të vëllohë nëse ila usaha. Allahu më lëshë nuk e në kërkon njëri, më dhevë sa shka të katë. A ma e për jasër i shkoj i tha pengamberi dhe sa o, pengamberi kam për kufër, kam dalë për fejë, po pse i tha pengamberi? Sepse tha, kam tha me i fja që nuk ka zohë. Po si e the? Në torturë tha, në torturë në jashtë masë. Tha si e gjithë e zemrën tante, të qiet me besim, të mbushur me besim. Tha pengamberi fej në hatë, fa udhë. Nësa ata këthejnë prapë dhe ti këthejnë. Nësa ata torturojnë, ti prapë me i fja të vëjshë s'ka zohë. Nëse zemrë e gjendë të qëllësume. Kurse kjo e mori këshu, se me tha, në këto? Me i fjallë, zemrë e ti e beson të atë mijin se e kështë të dhamë. Bukur, i dyti, i tha në dytit, jeve një kurban. Tha, nuk më bëj kurban qofte dhe mijin, se tha, për me i fjallë, për dy këtë djetëve që allotë më ndushë. E vrarë, i një gjendet. Një gjendet. Me një fjallë, e shi të ka i problem. Dhe si të shi me i fjallë, edhe për një mijin, këtu e ka fjallë pejgamberi a.s. Nisë kjo është njërë që ka ndodhë në popullin për parë. Që qështja e të vahidit dhe qështja e thripsore. Dhe qoftë me i fjallë edhe një linje tjerë e këti lumi pa fund me i fjallë të besimit nuk duhet lidhë me dikë tjetër veç Allahot më ndushë. Nuk duhet lidhë me dikë tjetër veç Allahot më ndushë. Madhe, madhe e sot po diskutojë me një nga kolekte mi, vëzit e mi me i fjallë. Sa korrekt ka qenë pejgamberi a.s. ndaj vlerave islame, të uhidit, vlera morale, se përta në islame, shumë të themësore. Një dit, pejgamberi a.s. më fut në Mekë, edhe tha 4 persona do vritën. Një nga këta ishte Abdullah ibn Sarah, i cili ishte bo musliman, ata kishte dalë nga islam, dhe kishte fillu të isha gratë pejgamberi dhe gratë sahabëve. Krimi ma. E këta? Mregu, tha pejgamberi u futë në qafë, gjithi falit, të vetëm 4 persona. Këto 4 persona, edhe nëse ne janë të lidhur, të kapur, të këpirë, të qafë, dhe të vritin. Ku shë tha këtë urdër, pejgamberi, ha? Me cilësin e ti si profet, edhe me cilësin e ti si kryetar shteti. Këto vendime i marrin kush? Njerëz të kompetenti, ka që kanë kompetencat e duhur, jo është dhe kush. Mregu, kur e mori vesh Abdullah ibn Sarah i shkoi umrë atij Uthmani ibn Affanit. Uthmani ishte një me pozitë, kishte peshë tek pejgamberi, dhëndri pejgamberit për dy vajzat e pejgamberit, si thonë njëra pas tjetrës, ishin ndruaj jetë. Edhe shkoi tek Uthmani të fshehë mbrapa Uthmanit dhe i tha: "O Uthman, unë ja pendu kam u tobe, jam do musliman." Shkoi Uthmani e katër përdorë këtë si fëmijë të vogël, e shkoi tek pejgamberi i tha: "Pejgamber, gjaja që Abdullah ibn Sarah mu'tadiran ka ardhur për të kërkuar falje, ka shpenduar dhe bë musliman." Pejgamberi ngreti kokën e pa dhe u lisyt. O pejgamberi, është pendu. Pejgamberi ngreti kokën, u lisyt. O pejgamberi, ka për kërku falje, është pendu. Në ngreti kokën pejgamberi së vëllësëllim, prapë u lisyt. Të katër, o pejgamberi, është bërë musliman. Në ngreti kokën pejgamberi së vëllësëllim, e thë të këmë falë, hikë. Kaqë. Pas i hikë, u tha, a nuk
kam, me si ndruj në njëri të pjekur, s'ka da e burë. Sa jo, atë pa që më zdesha me e falë. Së mbret në njërë, me shumë. Sa o pejgamber, këtu është momenti që do të mundarë. O pejgamber për të pak të ndaj kështë bëmë e syu, pejgamber, sa, sa, sa. Ma kënë rrë dhe rësullim, e një kumë në lëbuha, i në të ahëm. Sa në bishko një pejgamber, a.s. të mashtroj që këtë dhe me syu. Shumë e për nuk i shkon një pejgamberi të bëj qoftë edhe me syrin. Pra nuk i shkon një pejgamberi të trahtoj me një fjalë, të bëj një veprim hipokriti qoftë edhe me syrin. O po, o jo. O po, me një fjalë, o jo. Madhe madhe, dhe të zjatëm e paktu se shumë nësishtë, si dhe, si që është e, njën nga sahabët e pejgamberi, t'alisa të selam, kur pejgamberi, si me thamë, erdi nga beteja e Khandekut, nga beteja e Khandekut, i erdi Gjibrili a.s. dhe i tha, o Muhammed a.s. nëse ti dhe shokte tu i tha i kanë lëshu armët, i kanë zhvesh, me lajket e Zotët nuk i kanë zhvesh armët. Pra ne njësë një tek Beni Kurejda. Shku tek Beni Kurejda. Shku tek Beni Kurejda. Erë thunë Beni Kurejda, edhe ata kërkuan një ndërmjetës. Dhe një nga sahabët e pejgamberit sa zën dolën ndërmjetës, tha pejgamberi në jetë atë shkoi atë studioj si është situata. Edhe u tha, keni vetëm një zgjidhje. Ose të bëj musliman, ose po dorëzut jeni në hyçmit, në hukmin, në gjykimin e pejgamberit Muhammed. Çka do me ju bën? A kishte drejt pejgamberi absolutisht po, nuk do të diskutoj. Ata që e njohin këtë situatë, i thënë mos e bindur se pejgamberi kishte drejt në votë. Tash i shihme, këtu është situata kritike. O për të i tha këti, këti sahabijut, i tha me i fjallë kërëtari i Beni Kurejdës. Tha nëse zbresim, shive, nëse zbresim në hyqmin, në gjykimin e Muhammedit, qa me ndonë ti se do jenë zidhja? E ngriti dorën këtë dhe tha, kaq, kaq bërë, kaq, vetëm e dorën. Kjo bëse bep me i fjallë që ata të rezistojnë edhe të derdhe në gjakra. Me njëre kapi situatën, tha për zotë të kam bëhi hipokrizi. Se pejgamberi kështë të thanë shko vetëm e i fjallë, për dhe se kam kërku ndër mjetës, shko diskuto me ta. Por ti nuk do të rëkoj shfarë se qa me dinë kamon dhe qa gjukimi do bëjnë dhe tyre. Asi që iqë. E kuptoj që kështë të bëjnë përgjizi, pse të ishë kështë të bëjnë dorë. Shkoj edhe u lidhë me njën nga shtyre dhe gjamiës. E lidhën sahabë, i ta njën nga sahabë në lidhë. E lidhë kështë të gjamiës, sa kam bëjnë përgjizi dhe nuk do zgjidhe, nuk do dalë për këtu, pa më ardhë të më zgjidhi vetë pejgamberi se me dorën e tij. Shkoni sahabët, fali që nga ishte lidhë aty. Shkoj pejgamberi alayhis salam me zgjidhi. Tha tash i ta mundarës se të ka falë Zoti. Allahu më mëshëm të ka falë. Se për hipokrizi. Me i fjaqë, është e vlera dhe islamë. Se me thamë mëse, islamë në ka ishte kolajtës. Jemi në mardhani më allonë në mëndushë, allonë mëndushë është falës, është shumë në shiruës. Por edhe në dëshkimi i ti është shumë ramë. Ajo që ka vlerë të besimtari, pas besimit ti, pas futin në islam, është që ndrushmëria e ti në vlera. A falë allo në mandushë? Po, allo në mandushë me falë, allo në vlerë sa të një shpirë një fytë. Po një kohësisht me i fjallë. Ha? Allo në mandushë kërkohë për robin ti që ndrushmëri, për rinë në islam. Bukur, këtu kemi një fejnë shqitësit tjetër. Prerja e kurbanit në to vende ku është adhuruar të kusht tjetër veç allo në mandushë. Edhe kjo është një nga format e shirkut. Pavarësisht se ti shkon dhe e prej kurbanin në emër të Zotit, por e prej ato vende ku ka idhull dhe adhurohet dikush tjetër veç Allahut mëmëshëm, kjo është shirk. Është një nga format e, një nga format e shirkut. Edhe ngronja këtij miqi nuk lejohet më ëndër. Nuk lejohet. Edhe nëse është në emër të Allahut mëmëshëm. Përderisa aty adhurohet dikush tjetër veç Allahut mëmëshëm. Transmetohet nga Thabet ibn Dhahabu, tha një burr bëni nedër. Pra, bëni zotim me i fjallu me tu, që të therë një deve në një vend që që është e Bevane. Për nga mbira, që të sënë me pyti, në këtë vend që ti e ke kufishu kurbanin të në therë e deves me këtë vend, a ka pas në idhru që adhuroj dhe që allot më nushë, për kohën e gjahilijës para islam, tha jo. Por njërëzit të amlidhëshin në i herë në këtë vend, periodikisht, për të adhuru dikë tjetër për që allot më nushë, tha jo, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atëherë me i fjalë zbatoje zotimin tonë. Bëje kurbanin, sepse ai kurban i cili bëhet në kundërshtim të Allahut mëmëshëm,
nuk duhet zbatuar. Pra ai zotim që mbahet në fjalë, në kundërshtim me Allahun mush, nuk duhet zbatuar. As edhe në ato gjëra me fjalë që njeriu nuk e ngjen me realizuar. Për shembull, unë zotohem se do të agjëroj me fjalë 26 orë në ditë. Kjo është e pamundshme, sepse dita ka 24 orë. Etj. Zotimi me fjalë për dikë tjetër veç Allahut mënushëm, edhe zotimi për dikë tjetër veç Allahut mënushëm është shirk. Allahu mënushëm thotë: "Wa ma anfaqtu min nafaqatin aw nadartu min nadrin fa inna Allaha ya'lamu çdo nafaqa, çdo sadaka, çdo sadaka që jeni." Apo zotim që ju e merrni mbi veten tuaj për të realizuar bindjet e Allahut mënushëm, Allahu mënushëm e din ç'është zotimi. Për shembull, dikush ka një smundë dhe thotë: "Nëse të më shërohet baba im, apo nëna ime, apo bashkëshorta, apo fëmijët, apo të afërmit, unë do të therrë një kurban, një lokë." Kjo është zotimi. Apo nëse unë do të marrin provimin, fja notën 10 apo 9 apo do të kaloj, do të falim edhe 10 ditë rriesh me fjalë, ka 5 orë namaz natë. Edhe ky është zotim. Ky është zotimi në vetvete. Mirë, po ka zotim të lejuar, ka edhe zotim me fjalë të ndaluar. Zotimi i ndaluar, forma më e ndaluar me fjalë është zotimi në shirk. Pra që të therrësh kurban, pra të zotohesh me fjalë, po është zotim për dikë tjetër veç Allahut mëndhshëm. Një nga format e zotimit është kurbani. Form tjetër, dhënia e sadakas. Form tjetër, adhurime të ndryshme e tjera të numërat. Form tjetër, adhurime bidati. Këto janë forma të ndryshme në fjalë të zotimeve të ndaluar. Gjithsesi, lutemi Allahut mëndhshëm na e ketë pranuar këto që dëgjojmë na bëjnë dobi dhe të reflektojmë në marrëdhëniet tona me Allahun mëndhshëm. Format e ndryshme të shirkut ne do t'i trajtojmë edhe në takimet tona në vazhdim. Falëshimi numër. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.